Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në këtë spektakël të madh, në këtë aktivitet kulturor dhe artistik. Qëllimi i The Best Talent është shumë i qartë, jo vetëm që të na argëtojë në këtë kohë pandemie, por njëkohësisht dhe të evidentojë talentet e rinj mes fëmijëve dhe të rinjve të qytetit të Fierit, e gjithashtu që të bëjë ata që të punojnë në këtë kohë pandemie në mënyrë që të mos e lejojnë talentin e tyre të zbehet në këtë ditë izolimi. Ky aktivitet zhvillohet në kujdesin e Bashkisë së Fierit, e drejtorisë së artit, si edhe në vëmendjen e veçantë të kryetarit të bashkisë Armando Subashi. 40 fëmijë dhe të rinj do të konkurrojnë në 4 disipline: recitim, këngë, kërcim dhe instrument. Do ta nisim me 4 prej tyre, 4 të parët e kësaj nate. Në kategorinë këngë konkuron Ariola Papaj, në poezi Istinela Lamaj, balet Katerina Goga dhe instrument Ledina Cane. Ju kujtoj se kjo garë do të ndiqet me vëmendje nga një juri profesioniste e njohur në të gjithë vendin, një juri e cila përbëhet nga Milto Kutali, regjizor, Kozeta Bakiu, koreografe, dhe Kastrio Tusha, tenor. Ndjekim 4 konkurentët e parë. Without your smile, mouth drove me in, you kicking me out. You've got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm in your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. It's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your ages, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose on winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Times do I have to tell you, even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down, I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your ages, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose the winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Cards on the table, we're both showing our risking it all through its heart. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your ages, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you.
you're my end and my beginning. Even when I lose on winning, 'cause I give you all of me. And you give me all of you. All of me, and you give me all of you. Faleminderit. Një ditë u zgjua bota nga ëndra që kish parë, dhe qire i qanë të qeshtë e si e marë. Me flokët e pakrehur shpresa ishte zhdukur, po kërkon të bota trurin që kish humbur. Me sytë zgurdulluar ndjenja ishte mpirë, po kafshon të bota veten si vampirë. Nga erdhi kjo smundje? Kush e solli? Çku qedër nga legjendat mbi u e mbolli? Dhe bota veten ku ndërsente kërkonte një arsye, po se gjente. Dhe trembej prap kjo bot të shikohi në pasqyrë. Kjo bot e vrar, e ndyr, e pisët e palar, pa tualet. Vete si sule dhe vret. Dhe një qast kur stepet, një zëni se bajton. Dhe pyet bota veten, hej, ku po shkon? Ku po shkon pra kjo bot? Nuk di as njeri, nuk e di as u, nuk e di as ti. Ku po shkon pra? Ku shkon kjo bot? Ma thuaj ti, ma thoni ju, po ma thoni pra se qenë ka të shmenduri. Faleminderit. Thank you.
Të ndëruar të rishikues, ne ndjekim tani se cili është mendimi i juris për këta konkurent. Ariola Papaj, All of Me, e John Legend, një këngë e mrekullueshme, që ka kërkesa për ta realizuar. Ariola u mundua me gjithë mundësitë e veta, dua ta komplimentoj, por normal që kishte edhe probleme teknike. Intonacioni kishte momente që ishte i luhatur, por përsëri, për thash dhe njëherë, për moshën që ka, unë e komplimentoj dhe juroj suksese. Istinela Lamaj përcjell shumë emocion në interpretimin e materialit lëndor. Mua më duket që energjia që ajo përcjell është shumë interesante. Madje ajo që ka më bie më shumë në sy në këtë interpretuese është rrezatimi i pjekurisë së moshës që ajo ka. Dhe mua më vjen shumë mirë që sjell edhe shqetësimet e moshës së saj në materialin që ka përzgjedhur. Do të thosha që ka bërë një punë shumë të mirë dhe e përcjell mirë materialin, i uroj suksese. Katerina Goga, do të thoja që është vjen me një performancë kontemporane, më duket një vajzë me perspektivë, me të dhëna shumë të mira, me një interpretim vërtet interesant dhe me një teknikë të mirë koreografike. Më pëlqeu shumë Katerina edhe për vetë ndërtimin koreografik të pjesës. Unë do t'i uroja shumë suksese dhe të vazhdoj në këtë rrugë që ka nisur. Ledja Cane, Luajti Nokturn, shumë muzikale, e përgatitur, pasqyron shkollë. Juroj suksese. Ne vazhdojmë tani me grupin tjetër të konkurentëve. Në poezi konkuron Fatime Fejzulla, këngë Luciana Fasko dhe instrument Fatmir Pashaj. Kujtojmë se ky aktivitet ka një këndvështrim multiplanësh dhe që tashmë është realitet se të tilla show zhvillohen edhe në shumë vende të botës, ku përveç identifikimit edhe nxitjes për të zhvilluar talentin tek brezi i ri, këto aktivitete shërbejnë në mënyrë shumë domethënëse, duke përfshirë në çdo element të ti aktivitetet e spektaklit. Ndjekim konkurentët e radhës. Kam dashur, por tani dua më me zjarë. Kam qënë shërbyes, por tani jam sklav. Me dzilë kam shërbyer këdo. Por befas më ndezi kjo mike besnike, dhe nisë më shpërblem për çdo dhimbje fisnike, për mua nuk asi kjo. Besova, por tani besoj më me pasion. Gjithë jeta më shkon barë, por bara më ngarkon, besimi prej mejes më grohet. Po ngryset ka shpesh, po erët, po nxiet, shtrëngon krejq brenga, rreziku arrihet, por dita përsëri do të kthjellohet. Kam ngrën, por tani hasa për tre. Më ndrin krejq shpirti e zemra më re, gjithçka e humbas mes dëfrimit. Rinia më zjen, bërtase goja, s'kam nevojë të shtrohemi ndis vendeve plot gaz. Gjasoj, më shijo fort ushqimi. Kam pirë, por ta një slesa plak, dhe vera në ngre në çakmak, dhe gjuhën mas gjithë në zingjirët. Vazoja po zbrazet, por rjeth me rëmbime, mëndez ka i dëshira, më njallë ka i besime, së të ndalin hendeqe, të rëpitat. Në vadhe unë hidhem, në vadhe marë flak, asë shilathar dhe asë valtar, nuk hidhen rotu në vadhe si flutur. E ku shumë lule ja doli të thurë, dhe asë si ndau si shkeli në turë, mban kurorën e bukur. Ta thurim kurorën, mos kini ngurime, kush merë të ndafili me vese shkërqime, e qirë veç pak gjembi i mpret, por si dje dhe sot shkërqen fortyet, veç larkë t'i rrini kush frikë shumë në krytë, dhe do të ngrysni, po gjithni, po në jetë. Faleminderit. Mm-hmm. Oh, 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 oh.
shtrirve të më gjen, sepse a i ka ikur dhe ndoshta më nuk vjen. Më ngjesi kësaj here të shtrirve të më gjen, si ishte erdhi pak gjëna të më lije vetëm. Mendja zemër çfarë të tha kur e mbyllë derën? Nuk të them asnjë mallkim për ty, nuk të them asnjë urim për ty. Do mbetem unë ajo, ajo që zemrën ja lëndove. Nuk të them asnjë mallkim për ty, nuk të them asnjë urim për ty. Do mbetem unë ajo, ajo që zemrën ja lëndove.
desha, po, dua. Këtë poezi ka zgjedhur Fatime Fejzullah. Ajo e sjell veprën, do thosha, pa rregulla, dhe mua kjo më pëlqen. Pra, nuk pretendon të përfaqësoj veten në një interpretim të mësuar ose të orientuar nga dikush, por e shikon si pas moshës së saj, dhe mua më duket që kjo është gjë shumë interesante. Më shumë kujdes duhet bëja jo në interpretim, sidomos me artikulimin, sepse është shumë e rëndësishme që në një material si poezia, çdo fjalë të ketë ngarkesën e vetë. Pikrish këtu duhet bëj shumë kujdes. Me gjitha të unë them që rruga që ka nisur është një rrugë mbarë. Luisianën e falenderoj për zgjedhjen që ka zgjedhur një këngë shqiptare. Është këngë shumë që donë muzikalitet, dhe unë këta e shikoj tek Luciana, përveç regjistrit të lartë, ku edhe shpalos në një problem intonacioni. Me gjitha të, me muzikalitetin e saj, për moshën që ka, ju urej dhe Lucianës suksese. Më pëlqeu loja e Fatmir Pashajt, luajti shumë bukur, nga shënimet që kam marrë, është interpretim korrekt dhe shumë muzikal. Si që thamë në fillim, do t'jenë vetërin që do të bëhen protagonistës së cilës javë, duke rritur mes tyre shpirtin e garës dhe duke na ofruar emocione. Është momenti tani që ne t'ju prezentojmë me grupin tjetër të konkurentve. Në poezi konkuron Erika Prillo, këngë Leandra Godaj dhe instrument Redi Toska, i cili interpreton në violin. Si çdo gjë e mërshme është i thjesht sekreti, që brenda bosh lëku i gjoksit ma. Afroni pra, koka të digjoni të vërtetën, mu asë më mbytin qarë përind, por trojanët më vran. Oh, si kur të mundja gjithë shka të tregoja, si do të ngrinit para meje sigur, por unë i dënuar me sëro pa mësuaj mos kokë qarëse, monologun të thurë. Ju e dini, se për para trojës e here, kali i drunjt dhe rrat e grekëve u shfaq. Ky kal në dy grupe i ndau trojanët. Ta pranonin atë, apo ta flaknin sa kaq. Pajti me armikun, u lërinin të rrathtarët. Mjaft me luftë, zjarë dhe helme. Erdi koha që shpata t'i kthejmë në parmenda. Armiqt në miq erdhi koha të kthejmë. Në mbledhje të gjatë, pro dhe kundër kalit, unë kundra, kryesova me tërbim, dhe juve ju patan thënë atërë se finit, në qarë përind, më dërgua si ndër shkim. Qëpërala kalamash, shtrilin për budalend, unë qarë përind tim prafësja me një shkelm, po të shti bëj fushatës e të radhëtarve kundër meje, shantasheve, letrave anonime, plot helm. Atë kalë, unë i pari e kisha goditur. Ndaj, e dia, atës dhe të ma faljën për jetë. Më në fund vje but, fiton bita ashpërën, dhe ne, kokfortët, na vunares. Në burg, me gotën e ujtë, helmi na dhana ata të pim. Ha ta që u lërini kundër dhunës dhe shpatës, që dinin të kafshoni ta mamë si gjarë përind. Në mëngjes, që pa gdhirë në brek të detit, ma hodhen ku fomë drejtë në bishavor. Rapsodet anë e mbanë për hapën, versioni falsë të qarëprive hynor. 3.000 vjetë, akoma zjarët e trojës si flokna e kuqe më rinësë, por më i të meshëm se zjarët, kujet dhe vomet, ishte fundi fare. Kur u bëqet si. Faleminderit. Show, never tell, but I
wish you could sail. If teardrops could be bottles, there'd be swimming pools filled by models. Told a tight dress is what makes you a hoe. If I love you was a promise, would you break it? If you're honest, tell the mirror what you know she's heard before. Losing feelings, getting old.
Erika Prillo meriton lavdrim për materialin që ka përzgjedhur. Ajo na sjell padyshim një nga zërat më të fuqishëm të penës shqiptare, shkrimtarin ton të madh Ismail Kadare dhe madje një nga poezitë e tij më të bukura Lao Kontin. Pikrisht këtë gjë ajo e ka bërë shumë mirë. Por unë do të kisha një këshill për Erikën. Në interpretim nuk duhet që ta mbaj për brënda materialin, duhet ta përcjelli, duhet ndjej pa tjetër që ky material që ajo tashmë ka vendosur ta interpretoj, nuk ka më të bëj me leximin, po ka të bëj me interpretimin. Pra jo duhet ta hedhi tek audienca publike që ka ardhur të shohë interpretimin e saj. Në këtë sens do thoja që duhet bëj shumë kujdes Erika, sepse unë mendoj që shijet e saj janë shumë të mira. Megjithatë unë i uroj suksese. Përzgjedhja që ka bërë Leandra Godaj, më pëlqen, sepse duke parë natyrën e vokalit që ajo ka, i përballoi disa vështirësi të kësaj këngë me muzikalitetin e saj. Nuk mund të them që ka një fort shtingulli shpërthyse, por përsëri e përballoi. Redi është munduar në mënyrën e vetë, por kjo pjesë nuk don shumë legato. Nuk kjo ka një adrenalinë, është vetë karakteri i kësaj pjese. Ai Redi e kupton vetë që edhe kur e ndigjon e din që çfarë adrenalinë ka kjo pjesë. Ne vazhdojmë të dashur miq me konkurrentët e radhës. Në këngë konkuron Estrella Tafa, poezi Fabiola Hysenaj, balet Mikaela Xhoxhe dhe instrument piano Sibora Hoxhaj. Një milion arsye, po të kisha unë, nuk do doja kur, si doja dikur. S'munde të më thoje fjallën lam të mirë, se ti i ke shpejt për një tjetër jetë. Nega
që nga korë që a gjerë në shkoder, mbretëron një rësirë. Në për fusha, në për kodra, vërshëlen një gërsirë. Pra o bura, hani, pini o reqas, për qakallin atë egër, është ras e deliras. Hani, pini dhe rëmbeni, bush një gjepe, bush një arka, të pa brek ju gjeti dreka, milionier ju gjeti darka. Hani, pini dhe rëmbeni, bush një gjepe, bush një arka, gjersa populli bjurar t'ju përgjigjet, lepe, peqe. A i ronë për zotrin tuaj, punë e tia djerës e balit është kafshat për gojën tuaj, roft pra goja e qakalit. Shushur zotit, s'ka më mirë, lumëturi e bukuri, e kur vjenë e ju qanë halë, varni buzë edhe turi. Hani, pini dhe rëmbeni, është koha e qakenjve. Hani, pini dhe rëmbeni, është bot e maskarenjve. Hani, pini, vidhni, mblidhni gjitha aksione monopole, ekselenca dhe shkëlqesa, tuti kuanti kome vuole. Në nëshkrimi zotri suaj, në për banka vlen milione, ju shkëlqen në kraharuar deklarata grand kordone, dhe kërkoni me balhapur, populli varfër t'ju thëras, gjithë me emrin tingëllonjës, ekselenca e shkëlqes, dhe të shueni për hera luftëtare patriot, në ka zot dhe do duroj, poshtë ky zot, ky palo zot, grand kordoni zotrisate, që në gjitë të kanë vendosur, është pështyma e gjakosur, e adheut veremosur. Dhe koltuku, ku ke hipur, duke hequr në derin zvar, është trekënçi, ku për dita varet kombi në litar. Dhe zotrote, kullu drise, dy që bërë e pande, kundër burrit të vërtet, zë e vjel e zë e le. E na tunde, na lëkunde, në përsala shkone shkunde, mbasi dora e armikut ty me shok të hesh për hunde. Rof të miku ju t'i huaj, që për dita los e qesh, të gradoj katër shkall se i the dy fjal në vesh. Koha dridhet e përdridhet, dhe nga trasta pe me kalbur do e mos jash do hidhet. Koha dridhet e përdridhet, prej gradimit ka të shkall, nuk do mbesi që në dorë, vetë se vule zez në balë. Mirë po ju, që s'keni patur, as nevoj, as gjë të keshe, më përpara nga të gjithë ju i that armikut peshe, që të zinit një koltuk, as që ullët u përkullët, vajtët në derën e armikut si kopilë ngullët. As ju hajt, as ju pihet, vetëm titulli ju kihet. Tek sa fshati varfër dishet krye kurva nise krihet. Sidomos ju dredharak, ju me zemra ashtë nxira, ju dinak, ju shushunja, ju gjahtar në errësira. Çna pasyri, çna pasyri. Hunda juaj ku nuk hyri, te i miri, te i ligu, te spiuni më indyri. Dallavera në përzyra, dallavera në pazare. Dallavera me të huaj, dallavera me shqiptar. Vetëm dallavera në dëm të këtij vendi, që ju rriti, që ju ngriti, që ju ngopi e që ju dëndi. Nëse kombi vetë mbar, nesër ju veproni ndryshe. Dylli bëhet si të duash, kukuvajk dhe dallën dyshe. Kukuvajka gjithë me lajka, nesër silleni bujar. Në zyra e në përmaska, shkoni jepni një kapar. Dhe kujtoni ta shetutje, në të tila dallavera, kukuvajka do përtypi zog e zoga si për hera. Ja grushti do të bjerë mbi kryet e zuzarve, koha është e maskarenjve, por adheu i shqiptarve. Thank you.
Me ty, një këngë Elvana Gjatës, e interpretuar nga Estrela Tafa. Nga shënimet që kam mbajtur, Estrela është munduar me të vetën ta realizoj këtë këngë, por ka edhe probleme intonacioni, që për një këngëtar është pak e pafalshme. Hakërim ka zgjedhur Fabiola Hysenaj. Një poezi tashmë e performuar në shumë skena dhe mua më vjen shumë mirë që dhe një vajzë e moshës saj merë përsi për të sjell një material tillë. Por, kisha një vrejtje, duhet që pa tjetër të bëhet një analize mirë e materialit për para se të marim përsi për ta interpretojmë atë. Sigurisht, mos siguria në tekst, sjell edhe atë që ne e quajmë në gjuhën profesionale, jo të vetë ndjerë të sakt artistik të interpretuesit. Këtu duhet bërë shumë kujdes, pra nuk është thjesht një lexim, por kemi të bëjmë me interpretim. Duhet se zbën të bëjmë prova, që të mund të azotrojmë materialin. Kjo do t'i sillte më shumë sukses Fabiolës. Mikaela Zodze, vjen me një interpretim që fillon me një fabul, por pastaj fabula që donë diçka, por mua më pëlqeu teknikisht do të thoja dhe ka një interpretim shumë të gjallë. Diku koreografia ngatrohet me, po kjo nuk është për fajtë të saj, të Mikaelës theme dhe do doja që të shikoja diçka më interesante herës tjetër. Si Bora Oxhaj, një pianiste që ka një rrugë të gjatë për të bërë, unë e vlerësoj për fillimet e saj, për punën e pedagogëve, sidomos iniciativën për të vazhduar pianon. Kishte përzgjedhur një repertor shqiptar, modest,
e luajti në mënyrën e vetë aq sa vite vajza ka, kështu që është më e reja në këto performanca. Kemi mbritur kështu në fund të natës së parë. Unë kujtoj se më të mirët do të shkojnë në fazën gjysmëfinale dhe pastaj drejt fundit në fazën finale që do të festohet me një spektakël të madh. Kjo ishte gjithçka që ne kishim përgatitur për garën e sotme. Shihemi së bashku javën tjetër. Faleminderit për vëmendjen.